Pa zhënë dy nesër anej. Po flas për javën e fundit fare. Po dhe java e fundit prej... E më nga që më shumë. Diskuton që ka më dohë dhe që ka shumë. Sa më ndoj se publiko e ka kryuar ide më për gjithë. Po, në njefë shumë mirë. Gjoki zonofati. Ha? Gjoki zonofati. Po, loja është bërë. Po, loja është bërë. Loja është bo, pa, pa tjetër që bo. Pra të është e juli, ku për të është dhe? Pra janë 2 ditës, 3 ditës, pra të është dhe e kësë qëtësose. Që do të thotë të martën jemi njani prej njëve finalit. Po mund të këtë eliminimet të martën? Unë them pa. Sigurisht pa. Ose ikin 2 qëtuna, ose 3. Do të këtë jetë martën, do të këtë jetë martën, pa tjetër. Po një Itali GF-e, me sa bëjë finalja? Si di. Se ke parë? Ndryshon të mduket. Nuk e di. Pyta Martinën, po së këthaj që së mund fliste. Kështë Martina? Ate ishë një italianu që në masajoj, ne. Që në masajoj. Qaj dhe? Më thash, GF-e, nuk po së parlarim, më thash. Pyte për të pyte në gjithashon? Po. Sa banorja në atje? Kua? Gje. Me fillu me 21, a 23. 23? Do shte 23. Prin 122 në 5 jena. 122 veç në 5. Unë ti, Heidi, Egla, Julia. 122. Po. Graciani me një ka bo një 40. Graciani bërë një imoj në Dubaj, erdi. Në që cua në imoj, në mblodhi vete në imoj. Shkoj angër mirë. Erdi prap. Edhe jo, nuk më ndalon do të mua që t'jap. Bë e vetën kala, o kala, bë e vetën. Voj, hot jam që qatë të të një zonë. A thuna që në studio, për në më nësë gjithë finalist? Besi po, ndoshtë në ishala. Bina i gjithë buku. Ishala. E se ditë e hanë. Për sa me ndonë që është ora, Rami? Hëlla? Sa me ndonë që është ora? Besi gjithë. Ka që herë që. Po vlaj ma një muzikë, më bomo na i këshu. Shme burdish. Na i hip-hop, na i qysh din vetë. Qësë na gjemi na i muzikë shumë? Jore, na i muzikë shpirti, o zëmë. Gjemi që këngë shpirti, o. Qëfare? Këngë shpirti, po se dio ka plotëm, Shqip, këngë shpirti. Po dhe Shqip, qëfare da? Vlaj ma, na i bën një ndërë. Na i shumë vlaj ma. Pa dashu da zgjemi egle. Ma kapi një inat, dje me Egle, thash do e legjit natë pa gjumë, po po më dinë se shqit ju tjerë. Ma kapi një inat, dje them, do e ta lija gjithë natë pa gjumë. Po më dinë se i Franqi që po thash që duat flë, po më dinë se i kjo, që do e të flje. Sot ti thash, Egles, son të baba Roka do rriqë zgjutë, sepse shiri soj dole a flight and living. Dole flight and living, e? Po. O së pushon dole. Është tendencioze, po këtë gjumin living... Ka dhe pak mërë. Është krej... Shumë këtu kanë tendencë. është krej ndryshe gjumin living prej gjumin që shratë. Dhe në trupi kur që është mëngjes. Mëngjes u qova shkova të shratë jemë. Ishin fik drita të po? Dhe i thash, po si janë fik, janë... Janë adhë një pjesë tjetër e dritër. Po nejse, është edhe shratë, është living, a i kuptan? Por tronat jënë tjerë. Pa e di rëzmë. Pasta i thashe e kdeson të kime nejtë pa gjumë. Kurja bona pytjen vetës, a meron në nivelin e sa jo. U këtheva më brapë që i thashe Franceskës. Gore, nuk përshon dhe flinë dhe fliste në gjumë për Donaldin. Ikse zdu, meron nivelin e saj. Këtë.
Ajo e bën për kamera, zëtë s'ka ollo jam. Ajo e këshyrë ku këthejet kamera, hinë rrëtë. Kaj dhe ka me skeq. Pap, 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 pap. Mos e pa në sytë të duaj, ama një keqe. Kam shumë të shojnë të martë. Qa me ndonë? Me ndoj që do gëzohem. Ha? Po me ndoj që do gëzohem të mardën. Të lumë goja. Hmm? Të lumë goja. Kisme të zotit sepse. Të lumë goja. Të lumë goja. Nëse do ndote të mardën, do isha shumë i lumë tërë. Ha? Do isha shumë i lumë tërë. Nëse shpallesh e të mardën? Po. Pa tjetër që të thore? Pa tjetër zë mardën? Dyti finalist. Rukëtimin e këm pas të fështirë. Fatjet, zonë. Qa thosë, s'ka lundurinë në madhe? Komec për para. Si e para një lojtarit fortëm. Gjerat mira, ha? Je para një lojtarit fortëm. Hmm? Qa? Fatjet, zdo lundurëshe se je para një lojtarit fortëm. Po dhe parashikuam të ne që dy mund t'jen... Dhe isha i lumë të. Pashtë të shojmë, si vlerësohet. A? Që ka pas një loj fond tjetër t'lojës, unë kum pas një tjetër fond t'lojës. Të ndryshme. A i ka lujt me mosh. Unë kum lujt. I vetëm drejt rukëtimit tim. Kom pregu shumë gjyra, kom pru shumë emocione. A është... Një është tjetër që kom pru? Tjetër tipologi? Kom pas kej tjetër loj. Dalë të rrimë qënë këshumë është tjetër e zëmë. Sa mirë ju vajti më në shojë.